Sinjali i fundit i telefonit thotë e fikur afër shtëpisë. I duronte, i duronte, i duronte, mbase. Këto dy mesazhe kanë qenë të fundit. Uf, çfarë të them. Të kthej edhe për fëmijët një herë që gjynah. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në live-in tim, unë do hap dritaren, do shkojmë në Itali dhe do hap dritaren për një vlla i cili do tregojë problemin madhor që ka me motrën e tij. Do të jetë Gjergji, i cili do tregojë historinë e motrës së tij, Floresha Pengu, një 36 vjeçare nga Pogradeci, e cila prej 3 viteve kishte emigruar me bashkëshortin dhe dy vajzat e mitura drejt Italisë për një jetë më të mirë, por në atë familje ndodhi hataja. Çfarë ka ndodhur? Do të jetë Gjergji ditën e sotme që do na i rrëfejë këtë histori. Gjergji, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Më ke shkruajtur një mesazh dhe me sa kuptova ke probleme me motrën? Po. Çfarë ka ndodhur? Ta nis nga ta filloj. Unë rri në Itali në Perugia. Dhe motra jetonte 3 vite e gjysmë që ishte në Trento, në Itali. Në Itali, po. Dhe punonte në një kompani pastrimi bashkë me burrin dhe burri po në të njëjtën pronar domethënë e kishin. Kjo pastronte zyra kështu në atë kompanitë, ai i shoqi tjetër i njëjti pronar po ka tjetër punë, dhe pastronte në lulishte kështu. E qartë. Dhe para nga 18, 19, dy ditë përpara se të largohesh, unë kam qenë atje dy ditë përpara, se tash ka mosmarrëveshje ndonjëherë me burrin që nga që kishte shumë orare, shumë orë punë motra. Edhe i tha dhëndri, kështu dhe që më thanë që hajde u vinja shpesh domethënë. Dhe vajta që t'i linte pak orë, se ishte shumë e ngarkuar me punë. Po. Dhe tha do t'i le ca orë pune se e shoh tha që jam shumë, ishte dobësuar pak, shumë që punonte shumë. Me orë të zgjatura, e qartë. Me orë të zgjatura, po. Po. Pastaj po folëm prapë në telefon, të hënë, të martë, të mërkurën në mëngjes u nis për në punë dhe që atë ditë pastaj s'kemi më asnjë kontakt. Ka humbur? Po, që në datë 22 tetor. Si quhet motra? Floresha Pengu. Floresha? Pengu. Pengu, sa vjeç është motra? 36 vjet. Vendlindje në Shqipëri ju e keni çfarë vendi? Pogradec. Pogradec. Nga Pogradeci. Nga Pogradeci, po. Pra mëngjesin e 22 tetorit ajo ka dalë nga shtëpia për të ikur në punë dhe nuk u kthye më. Po. Që i bie gjurmët e fundit jenë nga Trento, Itali. Trento, po, nga Trento, në mëngjes. U nis për në punë në orën në mëngjes, do se di më orën se tash e pyesim burrin nuk e di çfarë ore ka ikur nga shtëpia. Thotë se ikte në mëngjes shpejt, domethënë. Pastaj vinte në orën 7:30 që çonte fëmijët në, se ka dy goca. Oh, sa vjet? 8 dhe 10. 8 dhe 10 vjet. Dy vajza të mitura. Po mirë, mund të të pyes pak Gjergji, dhëndri si quhet, burri i motrës? Saimir Pengu. Saimiri, çfarë tregoi, kanë pasur konflikte atë një natë përpara? Jo. Por si ka qenë? Por hajde. Jo konflikti po ka në shtëpi se ai thoshte që një punë si. Ka konflikti, ka dhe po atë natë thotë nuk, jo, thotë unë dy ditë përpara isha, siç thashë, dhe biseduam, nuk patëm ndonjë si ta jo ndonjë konflikt kush e di si ta shpjegoj, si në për punën e punës, domethënë. Gjergji, motra dy ditë para se të humbiste të mori në telefon dhe të kërkoi ndihmë se kishte probleme me burrin, me sa po kuptoj. Po. Çfarë të tha? Mund të ma tregosh gjithë bisedën telefonike dhe vajtjen tënde atje dhe çfarë mësove ti? Ajo të mori në telefon. Po, në fakt më ka marrë dhëndri në telefon. Po. Me motrën flisnja shpesh, po dhëndri tha që kështu motra tha nuk ka shumë orare pune dhe thotë tha që do t'i le, do t'i le tha dhe vazhdon akoma oraret e zgjatura. Por ajo punonte sa orë në ditë? Më në fakt kishte shumë orare të ashtu se nuk i ka i rregullonte vetë oraret, domethënë të kishte shumë orë pune, se vinte 2 orë ktheheshe me të fëmijët, domethënë. Ose i çonte në shkollë, pastaj ktheheshe prapë i rregullonte ato oraret si dhe në në darkë punonte deri vonë prapë deri në 9 10 kur i mbaronte ato zyre, sa ishin ato në mëngjes do të ishin pastruar që fillonte prapë. Por po, Saimiri kishte Saimiri e ka patur problem që ajo punonte me orë të, të zgjatura, kërkonte që gruaja të punonte më pak? Po, po, këto kohët e fundit nga që ashtu i tha që li pak orë, se shumë orë pune, shumë Dhe ti vajte, u nise dhe vajte te shtëpia e motrës. Çfarë ndodhi atë natë që ti shkove? Po, unë u nisa vajta të shtunën atje, të kam vajtë direkt te i shkruajta motrës, ku je me puna, i vajtë, kam vajtë direkt në puna. Po. Kam pastruar atje në një orë kështu me bashkë me motrën që ta mbaronim dhe ta mbarojmë bashkë e ikim në shtëpi. Kemi pastruar atje atë zyrë, ishte një zyrë e madhe. E qartë. Dhe pastaj vajtëm në shtëpi. Biseduam aty kështu e ca orë që kishte në darkë do t'i heq tha nja 40 orë se kishte shumë orar orë pune dhe tha do t'i lej këto që kam në darkë vonë. E biseduam me burrin, të tha burrit, të tha mund tha ti, se në një, në një pronar punonin domethënë, në një Të dy, në një kompani. Të dy. Po, në një kompani. Dhe t'i them tha që të, të dielën kam ikur pastaj, të dielën ika. Pra, le të themi që nuk ishte një konflikt i madh mes të dyve. Jo, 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 jo. Nuk ishte ndonjë Por ndaj Ka që Qiranë e kishin 700, duhet punonim po. Me kë je aty afër se dëgjoj zërin? Me mamin. Ah, si quhet mami, do ta do, do flas dhe me mamin. Si quhet mami? Feruze. Do flas dhe me zonjën Feruze pak më vonë. Zonja Feruze, unë e kuptoj që goca juaj ka punuar me orë të gjata, se ka patur qera të shtrenjtë dhe jetesa është e shtrenjtë në Itali. Po. Ajo ka vajtur në punë atë mëngjes 22 tetori, burri ka pyetur, është interesuar. Tani ne kur pastaj ditën e mërkurë, të, të dielën në drekë kam ikur unë. Po. Si që ra, ra, po ndej dolëm të dielën në mëngjes me goca, ato ne nga, nga parku, morëm nga një kohore, dhe normal, nuk ishte ndonjë shumë shumë në rregull, as motra nuk ishte aq që të thoshe që e mërzitur apo e pyeta, se kur vajta direkt që këtë ishte në puna, thash çfarë problemi ke mos i mërzitur, hajt sa ditë nga unë apo kështu. E tha jo, tha po këtë fjalë më thot njëri, tha që të le ca orë sa dhe jam shumë e ngarkuar, tha. E shoh dhe veta se ishte dobësuar këto kohë, se një vit e gjysmë përpara na ka vdekur babi. Oh. Dhe që atë kohë, që atë kohë e mori një çikë shumë, u mërzit shumë në fakt, dhe e mori shumë shumë keq, shumë që atëherë pati pak mërzitje, pak sikur u mbyll, nuk vetëm në puna sikur e nxirrte atë Dhimbjen që kishte për babain. Po. Do iki në punë, do punoj për goca, do punoj për goca, vetëm vetëm kështu thoshte. Të, atë ditë që keni qëndruar të dy së bashku Saimir dhe ti e ke ndihmuar motrën tek puna që ta mbaronte sa më shpejt, të ka shprehur ndonjë shqetësim tjetër? Jo, pra nuk nuk e shprehte, nuk tregonte, donte tash unë e kuptoja që ishte pak e mërzitur, por nuk ma shprehte. Nuk donte si si të më bënte për qeshur, se si të kishte një si Google aty që flasin kështu një Alesia që është Alesia. Nga ajo që flas që thoshte Alesia më ka ardhur vëllai. Edhe ajo, ua, më, më thuaj diçka për të qeshur. Donte të ma do të ma largonte atë, nuk po tregonte që ishte e mërzitur domethënë, nuk Por le të themi ti si vëlla e kuptove që diçka ajo kishte, por nuk ta shprehu atë ditë. Po dhe i, nuk, e kuptoj, e kuptova pak që ishte si e mërzitur, por nuk e pyesja që mos jem hajt ca ditë nga unë, çfarë ke, e po këtë llaf më thot Miri që të le ca punë, do ta le. Po s'kam si ta, nuk kam si ta le direkt, tha që nesër të them aty nuk vi në punë. Se unë para se kishte vjehrrën para 2-3 muajsh dhe i thoshte që shko në punë se jam unë, t'i mbaj unë fëmijët. E qartë. Një javë, po, një javë përpara iku ajo, i mbaroi 3 mujorshja. Një javë përpara se vajta unë, dhe tash tha unë deri dje i kërkoja i thosha më jep orë pune aty të pastroj se m'i mban fëmijët vjehrra. Tani që iku ajo i tha burrit tha unë s'kam si t'i them nesër nuk të vi në punë tha se unë deri dje ju luta. Sot t'ia le punën ishte, ishte shumë e shumë e punën, shumë e nuk donte që t'i thoshin që pse e bëre keq ose ishte ishte e saktë, shumë e Dhe tha du, dua që t'i le tha avash avash, tha jo t'i le tha nesër të them tha nuk vi në punë. Do t'i le tha do t'i le dita ditës t'i le nga nga pak. Por Gjergji dua të ndalem te data 22 tetor se ajo është dita më e rëndësishme që ka humbur kontaktet motra jote Floresha. Ajo atë ditë në mëngjes ka folur diçka me bashkëshortin? Të mërkurën në mëngjes, në orën 8 më merr Po. Miri, Saimiri, pra më merr dhëndri dhe më thotë tha që motra nuk është, tha, më duket se është në spital se i ka çuar dy mesazhe gjithsej. Ah, motra ka dërguar mesazh. Burrit. Po, po tash unë s'e di, se dhe janë shumë pikëpyetje që nuk e di a i ka çuar motra mesazhet. Një mesazh ishte që i kishte çuar atë ditë punës, po i le çelës se atë ditë në mëngjes ka vajtur në një palestër, e kishte afër shtëpisë për të pastruar. Po. Dhe i kishte bërë mesazhin që po i le çelësat unë në palestra të të gjitha punëve, se kishte një çantë që i mbante, kishte shumë punë, po i le këtu dhe po iki në spital se nuk jam mirë, po e le punën. Mesazhin e parë në orën 7, në orën 7 fikse kishte dërguar këtij pronarit. Mesazhin e parë e ka dërguar pronarit të saj që i ka treguar ku t'i lë çelësat edhe nuk jam mirë me shëndet. Po? Po, po iki në spital. Në 7 e 2 minuta e ka çuar burrit. Kujdesu për fëmijët, më fal, unë po iki në babin e lumit, të mbytem. Është Këto dy mesazhe kanë qenë të fundit. Në orën 7. Mua më ka marrë në orën 8, mbas një ore më ka marrë, më ka thënë që kështu kështu motra është në spital. Po ndalemi pak tani. Ajo mesazhin e burrit i ka thënë kujdesu për fëmijët se unë do iki akt fatal nëse ajo e ka bërë një gjë të tillë për veten e saj. Por ty të ka marrë në orën 8 në telefon. Jo, më ka marrë dhëndri. Unë s'kam folur, unë kam folur një ditë përpara. Që të martë. Por kaq e rënduar ishte nga ana psikologjike përderisa ka dërguar dhe këtë mesazh? Nuk besoj se ta ishte pak e mërzitur, po jo të arrij njeriu se nuk ishte shumë e saktë, do të thënë, shumë nuk arrin dhe njeriu të bëjë atë gjë. Por në spital, në spitale ka kërkuar burri, është interesuar në spitalet e qytetit ku jeton? Po, pastaj më mori në orën 8, unë jam nisur direkt nga këtu Perugia, po jam 450 km nga për në Trento dhe kam vajtur në orën 12 atje në Trento. Po. Kur vajta atje kishte bërë denoncimin përpara. Në polici. Dhëndri, në policia. Pastaj thash unë vjen prapë se ku zinja ku të kërkonja, ku të kam vajtur dhe unë prapë të dy atje kemi bërë prapë denoncim që nga është si. Nga atje pastaj kemi vajtur dhe thash unë vjen në spital një të pyet, po unë vajta, po vjen prapë në një spital që një spital ishte atje i madh që vinin gjithë në Trento, se ishte në brenda në Trento, në qendër. Po. Kemi vajtur atje kemi pyetur, tha nuk ka ardhur asnjëri, tha se ajo çantën që mbante çdo ditë, që mbante me vete me çelësat e shtëpisë, pasaportë, permeso, çfarë kishte, gjithë mo që mbante me vete i ka lënë në shtëpi. Nuk i ka marrë me vete atë ditë. Nuk, as lek, se kishte edhe lek në portofol, as kartën e bankës, as dokumenta, i ka lënë çantën që mbante gjithmonë e ka lënë në shtëpi. Që kjo ngre shumë pikëpyetje, se ajo ka dalë për punë. Dhe atë çantë do ta merrte me vete atë mëngjes. Po. Por bashkëshortit nuk i ka komunikuar asgjë Saimirit? Jo. Kështu thot asnjë gjë, nuk. Askush nuk e ka parë në qytet, qoftë ndonjë punonjës, ndonjë kolegu i saj, ndonjë Po pra, pyetën pastaj në policia, se atje është qytet, kamera ka nga do. Po. Në shtëpia nuk kishte kamera aty afër, ku ishin pallatet, se ishin dy pallate të mëdha. Aty nuk kishte kamera, po sa dilte për në shtëpia, që të vjen e palestra, është një kryqëzim kamera mbi kokë sa dy kamera që rrotullohen. Përpara se të hynte në palestra është një bankë, prap kamera. Palestra kishte kamera. Janë hapur Ata, nga ana e Po, kanë vajt, i thanë policisë ne kështu kështu për kamerat, po kështu i kemi kontrolluar, thotë, po nuk regjistrojnë kamerat e palestrës. Dhe nuk është mundur dot të verifikohet nga kamerat e sigurisë rrugën ku ajo ka vazhduar. Po, ashtu i thosha, që thashë bëj mirë për punë gjoba është këtu në Itali, thash, më vinë thashë në shtëpia që për punë e gjobave të makinave, pse ja do targat i kapin, tash ju nuk se nuk jap shpjegim domethënë, vetë e pyes, të më ndeja një javë pastaj aty, kam vajtur të mërkurën, kam ikur të hënën. Ndeja një javë nëpër Trento, pyeta vërdall nëpër, dhe që për ditë vije në polici, para dite mbas dite, nëpër spitale, nëpër nuk lanë vend, ata të njëjtën gjë, vije policia, nuk kemi parë gjë. Tash gjoba kështu i vjen, e ishte aq e thjeshtë, edhe për ne ishte puna e thjeshtë, të thonë. Kamerat nuk, nuk i kemi hapur, kamerat nuk kemi parë gjë thonë. Është është shumë e çuditshme, shumë nuk si nuk ja bëj shpjegim, nuk Po fal. jemi në kërkim. Gjergji, duke ditur që ajo ka dërguar mesazh bashkëshorti që do iki të hidhem në lum, policia ka bërë kërkime, Po, po që atë, që atë ditë ka dalë direkt me helikopter dhe me ato zhytëse që hynë në lumit. po lumbarët, po? Po, atje u fokusuan direkt, nga që ishte mesazhi. Po unë unë që fillim që kur vajta i thash që këtyre mesazheve nuk u besoj shumë. Se nuk ishte, se unë kam qenë dy ditë përpara thash, se nuk ishte në atë gjendje që të vinte të bënte vetëvrasje apo siç e e po ne këtu fokusohemi në në mesazhe. Nëse kam kërkuar edhe sinjali i fundit i telefonit thotë është fikur afër shtëpisë. Pra sa ka dalë nga shtëpia, ajo ka fikur telefonin. E kështu e verifikon policia, thotë është fikur afër punës se puna me shtëpinë ishte afër. Diku këtu në mes është afër afër shtëpisë sa është fikur telefoni, se është sinjali i fundit. Rreth çfarë ore e ka fikur telefonin? Në orën 7, sa ka çuar mesazhet, direkt është mbyllur telefoni. I dashur Gjergji, unë uroj që ajo të jetë mirë, mos ke ndodhur asgjë e keqe me fatin e saj, se që nga një histori shumë e trishtë me thënë të drejtën, por dua të të pyes, përgjatë asaj një jave që ti qëndrove nëpërmjet fotove, askush, askush nuk e kishte parë në zonën ku ajo jetonte? Është për çudi, po, askush, nuk e kemi parë, nuk ngrini suve, është është shumë e çuditshme. Por pse dyshon ti që ato mesazhet nuk i ka shkruar motra juaj? Dyshoj se do më thoshte mua, mamit, motrës, se kam ndonjë motër tjetër në Greqi. Një llaf do më thoshte një mesazh e mua, mos më kërkoni se do iki. Tash pse i dërgoj vetëm burrit dhe të punës se neve s'na ka është Ti dyshon çfarë? Çfarë dyshon se mund të ketë ndodhur? Dikush ka marrë telefonin? Çfarë dyshoj? Ku ku s'të vete, ku s'na vete mendja? Dyshoj, ku di unë. S'dim çfarë të Nuk di çfarë të thuash, është është shumë e çuditshme. Se tash i shkoi burrit edhe të punës, e, e përpi, mbarova punën, se e kishte palestra e fshirë në mëngjes, se një orë punë kishte në palestra. Pra ajo e Ishte ka, palestra e ka kryer punën në palestër. Kështu, kështu thoshin ata, ai i punës e u është marrë në pyetje dhe ai palestra e fshirë thoshte në mëngjes. Po. Edhe burri thoshte që e ka pastruar se ka lënë lickat e lagura, se kishte një biçikletë, e kishte lënë aty në biçikleta që vinte në punë. E ka bërë punën thoshte dhe ka sjell çantën me gjërat në shtëpi, pastaj ka ikur prapë. A, do me thënë ajo kur ka dalë e ka marrë çantën me vete, pastaj është rikthyer në shtëpi dhe ka lënë çantën. Po kjo është me hamendësi se ajo s'e ka parë në mëngjes. Çfarë ore iku në punë nuk e di, thotë isha në gjumë. Se në mëngjes ikte shpejt. Mund të ketë ikur në 5, kush e di çfarë ore ka dalë. Por tek fëmijët, vajzat i ka të vogla, të mitura, por vajzave ju, ju kishte komunikuar diçka ditë përpara nëna? Jo, jo. Ato kështu, ta, siç ka thënë pastaj i ka thënë Sajmiri që mami u nis për në punë dhe ka thyer këmbën dhe është spital. Ja ka shpjeguar vajzave. A, vitet e, po, e tani sa që kam vajtur prapë, unë ndenja një javë, vajta prapë pastaj me mamin, erdhi motra nga Greqia, vajtëm të tre prapë. Ato këtë llaf që i pyes, he mami çfarë u tha kështu, ato u mungon, normal, e thonë që s'po vjen mami se është në spital. Nuk është diçka e bukur ta themi, po është në spital ka thyer këmbën. Është e dhimbshme. Kërkojnë nënën e tyre, presin që dalin nga spitali ndërkohë që ajo është e humbur. Po. Gjergji, më lejo që në këto momente duke ditur që në Itali ka shumë shqiptarë që jetojnë, ndoshta me mikeshat me që ka patur shoqet, është lidhur bashkëshorti Sajmiri, ka pyetur, ndoshta me dikë ajo është shprehur, ka treguar diçka atë problem që ka pasur dhe s'ka mundur dot ta ndaj me ty si vlla. Jeni mundur të lidheni me shoqërinë e saj? Po, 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 asnjë, asnjë gjë. Askush nuk di asgjë për atë. Para një, në datën 8 tetor ka folur me një shoqe që ka patur në Tiranë. Po. Asaj i ka shprehur që se kishte bërë analizë dhe nga që vetëm dobësohej, ishte dobësuar shumë dhe kishte thënë asaj që se si ndihej, më kisha frikë mos kishte ndonjë kancer, ndonjë gjë se e shkruaj e shkruaj veten që vetëm dobësohesha. Po shyqyr Zotit më kanë dalë analizat mirë e do mundohem të rikuperoj kile që kam humbur. Se edhe flokët tha po më binin, ndaj dyshoja tha për ndonjë gjë të keqe. Kishte folur me me shoqen që na i dërgoi një Me shoqen e në Shqipëri. Se ka punuar në call center para se të ikte në në Itali, edhe me atë shoqe më pas ka folur, deri në datë 8. Mesazhi i fundit, datë 8 tetor. Po këtë e dinja unë që ishte vizituar se i thoshim dhe gjithë që nga punove, shko çfarë ke, je dobësuar shumë, leri ca orë pune. Ajo ishte cilëso, jo do punoj për goca, do t'u le gocave leka. Si dolën analizat kruajta pastaj që e pyeta thash, unë mirë më dolën tha. Mendoja kështu çfarë kam, çfarë kam që thashë, po nga analizat i kanë dalë mirë. Vetëm mungesë vitamine kështu i ka thënë, se nuk hante, vetëm kafe. Pin kafe e shkon në punë, por nuk reziston vetëm. Është e dhimbshme, është e dhimbshme por gjithsesi le të themi që gjendja e saj psikologjike ka qenë e ngarkuar. Ishte pak e ngarkuar, po jo të harroj njeriu se po them Ishte e dy ditë përpara, nuk është që nuk e shprehte. Nuk e shprehte, po prap edhe në punë ata, dukej që ishte pak e mërzitur, thoshin, siç nga ashtu. Po ishte shumë e saktë në oraret, në për punën e vendet. Për çdo gjë ka qenë. Gjergji, ju vetë si vlla, duke ditur që e keni takuar dy ditë përpara se të humbiste, keni pasur komunikim të vazhdueshëm me motrën dhe ajo sa herë që ka pasur probleme ty të ka telefonuar dhe ti ke shkuar tek ajo i ke, i ke qëndruar pranë. Çfarë dyshon? Se mund të ketë marrë një akt fatal për jetën e saj, është larguar dhe fshihet diku? Çfarë dyshon ti si vlla? Ah, unë s'di si të them. Tu dalë e vërteta, nuk as unë s'e di çfarë mund çfarë mund të ketë bërë. Po tash vetëm e policia thotë nuk kemi parë kamerat. Se ditën e dytë që kam ndenjur atje, kanë ardhur me me qen në shtëpia, policia, ata të zjarrfikësit çfarë ishin atje. Dhe thoshin që të kështu që nuk hapën në shtëpia rrobat këto, që ta shikonin nga ka ikur. Po. Dhe sipas atyre vajtën dhe në palestra, se ishin dy qenë që dy tre qenë sa ishin. Vajtën dhe në palestra dhe pastaj ikën për nga la për nga lumi. Oh, fatale kjo. Por pastaj si, si kaluan ata nuk na thanë asnjë shpjegim. Kur vajtën në polici na thanë ato gjëra që na morën fushë dhe dhembër çfarë morën ca gjëra në shtëpi që i ashtu i verifikuan. Kur vajtën në policia merrni këto gjëra janë sendet tuaja dhe nuk na dhanë asnjë asnjë shpjegim. Tani kur qentë kaluan aty për në palestra, aty ka kamera, ata thonë nuk kemi parë gjë. E, e shumë edhe ata nuk nuk japin një shpjegim të saktë, nuk janë shumë të çuditshëm. Edhe si qentë kaluan, kamera s'e kanë kapur. Se kamera ka. Por vetë burri dhe i Floreshës Sajmiri çfarë dyshon? Ai thotë, direkt ai vetë mesazhin, ka mesazhin, duke vajtur, e ka bërë atë që ka shkruar. Por po edhe sikur, sikur të jetë në lumi, u bë një muaj do kishte do, do kishin gjetur diçka. Është le që nuk është shumë shumë e çuditshme. Ditën e tretë të katërt atij që kontrolluan, gjetën një dy një palë shapka, një një këpucë, po gjetën jo, jo të motrës, se ishin numri 43, ajo kanë 38 ata, nuk janë të vajtë me i kontrolluam aty jo jo. Ne këto tha edhe burrë, ajo kishte nuk e ka kemi nevojë 38. Aty kanë gjetur tjetër. Unë uroj që mos ketë ndodhur kjo, është e rëndë. Realisht uroj që ajo të jetë larguar për arsye të ndryshme dhe uroj që të gjendet, të jetë në jetë, por Sajmiri beson që ndoshta e ka bërë atë akt fatal për jetën e saj, por do të thotë që ajo paska qenë shumë e rënduar psikologjikisht. Ky dhëndri nuk ju kishte njoftuar më përpara që gruaja nuk është mirë, nëse vërtet ajo ishte e rëndë. Nuk s'e besoj se nuk ishte dobësuar për mungesë vitamine, edhe në spital që ka bërë analizat që ka letra. Nuk i ka thënë ndonjë gjë që je. E qartë, e qartë. Gjergji, analizat që ka bërë ajo ka treguar parametrat e trupit që nxjerr analiza që është mirë, nuk ka diçka serioze me shëndetin e saj, por aman, për sa i përket shëndetit mendor, askush nuk e di. Ajo mund të ketë qenë vërtet e rënduar nga ana psikologjike dhe e ka mbajtur për, për brenda vetes së saj, duke mos shprehur që ta kuptojë vllai, ta kuptojë nëna, ta kuptojë motra, mendoj unë. Tani edhe këtë Nuk nuk e shprehte, në fakt nuk rrinte shumë zondet na mërzita, si ta thua, nuk. Me sa kuptoj që të zonit na mërzit neve nuk ka shua. Do më e pyesni e thoshte jo, jam mirë, punë nuk, se thoshte hajde andej. Ai thoshte jo, do vish ti këtu. E këto ditë të dielë shtëpi, thoshte dhe hajde këtu dhe punë, kishte i pyetur në një vend. E të vishte ti këte. Mirë, thosha, unë gjej me shtëpi, të vi dhe unë këtu afër teje. Një javë para që kemi folur për punën e shtëpisë. Pastaj kaq kollaj të Nuk e kishe menduar që do humbisje motrën në këtë lloj forme. Jo. Si. Gjergji, ke një mesazh që do të përcjellësh ditën e sotme? Uroj që ajo të jetë gjallë. Kjo është më e rëndësishmja. Po, uroj të jetë mirë dhe unë dua të dalë e vërteta si se nuk japin edhe policia nuk jep shpjegim të Kështu ka kaluar këtu, kështu s'kemi parë gjë, vem pyesim, për çdo gjë ju njoftojmë neve, nuk keni pse vini vazhdimisht. Ne po të kemi, mos keni ju do interesa tash, kur vajta javën e parë me mamën dhe me motrën, mos keni sjellë ju do informacion, mos ju ka marrë, po, po të kishim informacion nuk vinim ne, ne ju tash po ju kemi shpresa inshallah, kemi kërkuar thot asnjë gjë. Nëse Floresha do të dëgjonte, unë uroj që të jetë gjallë, vazhdoj të këmbgul, çfarë do i thuash? Çfarë do i them? Na telefonoj edhe në qoftë se s'do të kthehet, është mërzitur me burrin apo ku ta di unë, se unë që kur vajta e pyeta mos je mos ke bërë fjalë me Mirin apo kështu jo thoshte. Në qoftë se është mërzit me burrin apo të kthehet në unë ose të më thotë një mesazh që jam mirë mos më kërko apo të them të dim diçka se kështu. Ta uroj me zemër të gjendet e vërteta. Gjergji të falenderoj dhe do mbetemi bashkë në kontakt për çdo informacion që mund të vijë dhe ta uroj me zemër të mësosh të vërtetën çfarë ka ndodhur me fatin e motrës tënde, Floresha Pengu, kjo 36 vjeçare që është larguar që prej 22 tetorit nga Trento e Italisë. Të falenderoj. Rrofsh, faleminderit juve. E në fakt, Gjergji tregoi momentet më të trishta për historinë e motrës së tij, ka humbur kontaktet me të që prej datës 22 tetor të këtij viti dhe nuk dihet, drejtimi ngelet ende i paditur, dhe pse mesazhin e fundit që ajo i dërgoi burrit, tregoi për aktin fatal që do merrte për veten e saj. Në këtë live, ditën e sotme do të hyjë edhe nëna e Floresha Pengut, pra nëna e Gjergjit, zonja Feruze, kështu që e ftoj. Feruze, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Më vjen shumë keq që prej datës 22 tetor të ka humbur vajza. Po. Dua të të pyes, Ti vetë si nënë, më mirë se ty nuk e njeh askush Floreshën. Ça mendon se ka ndodhur? Po, nuk e di çfarë të them se ishte shumë e zgjuar, shumë punëtore, punonte jashtë mase. Si të them që kishte një gjë të brendshme, domethënë që siç më vdiq burri, ishim të tre fëmijët, ajo donte na mbante ne me gariet gjithmonë, na dërgonte ndonjë mesazh të bukur, edhe për veten e saj nuk nuk e di që kishte, unë thosha kjo është më e forta nga këta të dy, të tjerë. Edhe nuk e besonja që se nuk nuk tregoshe për vete, nuk shpreheshe, po dobësoshe, dobësoshe, dobësoshe. Si erdhi për që ka erdhur për burrin atje që bëjnë vitin se në qershor e kishin vitin. I pa harruar. Edhe i thash hajde një muaj me që nuk je mirë, lere punën, hajde të qetësohesh se aty nuk qetësohesh dot. Se kishte edhe të vjen lerja vajzat asaj vjehrrës se të qetësohesh i thash. Nuk e le dot punën, thoshte se nuk na del se kemi qiranë të shtrenjtë. Of, edhe u ashtu vetëm pas punës. Po, për shkak të punës, ajo ka pasur konflikte edhe me burrin? Po, po, edhe sikur ashtu, se ai i thoshte Leri, Leri pa i s'zinte punë tjetër, për shembull që t'i linte kjo, i thoshte a gjej ti një punë, dy punë që ta lë unë. Ai kështu vetë s'gjente punë, kësaj i thoshte Leri, edhe ajo mundoheshe e shkreta që si e si të, të punonte edhe më shumë. Në dijeninë tuaj e dashur Feruze, vajza ka pasur konflikte me dhëndrin? Por, kështu të, të mëdhaja jo, po që gjithmonë ishin këto gjëra, jo pse punon, jo pse s'punon, jo... Po, s'e dinja që i kishin kaq shumë, për shembull, që gjithë të arrinte, po këtu është një arsye që të lësh fëmijët. Që ajo, sidomos çupën e vogël e kishte si. Tash 8 vjet ajo po mezi u ashtu me vitamina, me ashtu dhe më thoshte mua e qante, thoshte nuk më ha çupë, po vetëm me vitamina e rriti. Tash i ka për mashallah dhe t'i lejë t'iki, nuk e di çfarë arsye ka. Nuk e di që të dali e vërteta, se unë nuk e di se si shkonin në shtëpi ato, se edhe ajo nuk na rrëfente neve nga që kishte këto problemet. U mërzit në këta, se kishte dy vjet që iku për bërë letrat në Itali edhe s'i vdiq edhe i ati. Sa vite sa vite kishte Sa vite kishte Feruze Floresha që jetonte në Itali me burrin? Po tre vjet e gjysëm ka që shkoi ajo e shkreta, dy vjet s'erdhi fare se gjer i dolën letrat. Kur erdhi ajo i ati i vdiq edhe iu prish që atëhere ajo nuk po duronte me. Se ashtu me burrin po pastaj nuk po duronte me se u, u dobësua truri. Edhe thoshte edhe ai ma kthente shumë, nuk më pyeste, po thoshte ky i shoqi dhe nuk më ashtu, ajo thoshte nuk duroj, boll mos më fol, thoshte se nuk duroj dot. Uf, e nuk e di çfarë ka ndodhur që që iku ti kështu të lësh fëmijët. Po. Është një arsye e fortë këtu. Unë nuk e di çfarë është, po të dali e drejta se s'mund ta akuzoj njeri kot. E qartë, ty dhëndri çfarë të tha, sepse ai ka treguar djalit tuaj Gjergjit një mesazh të dhimbshëm. Po. Kështu tha ai, tha më tha, tha që do ikte babi, tha dhe Tash ja u zunë, a se si që që tha do ikte babi, a e ka, nuk e di tash, nuk, nuk e di çfarë të them. Ju vetë me Sajmir, ju vetë me Sajmirin keni folur? Po, kam folur, kemi vajtur edhe atje, në shtëpi, vajta e takova dhe çupat. Kemi vajtur, po, s'e dim të vërtetën, nuk e dim të vërtetën, si është. Mendon që mund të jetë larguar dhe ndodhet diku? Po diku, po ajo të gjitha me letra, me ç'kishte në çantët, ajo nuk ka marrë asgjë. Me pasaportë, me kartat, asgjë me vete, hiç. Që kjo të jep përshtypjen që ajo ka dalë e vetëdijshme, duke lënë çantën në shtëpi. Po, të ha, kujt unë e shkreta si të si. Po, ka ke blenë ajo, normale dhe nisha, po. Nëse dim tashi që a e la ajo, a i quan ato, ku e dim nëse çfarë është be. He. Por atë ditë kur ka qenë në punë në palestër dhe ka pastruar palestrën në mëngjes dhe më pas është zhdukur, ka pasur punëtorë të tjerë në palestër, ka folur me dikë ajo, ka ka komunikuar? Jo, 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 vinin e pastronin këto bosh, pastaj vinin ata të punës. Po pra, vinin përpara, ka qenë kishte njeri, vjen edhe atje ja ka çuar, ka lënë çelësat dhe i ka thënë që i ka këtij pronarit, për shembull. I ka tha unë se jam do i gjen spitalit, i ka lënë atje. Çelësat e punës, siç thonë këta, se a këta i çuan, a i bënë, a nuk e di çfarë është bërë aty. Ku e di unë kështu siç na thonë. Ne kush na shkon mendja? E dashur Feruze, si ka qenë marrëdhënia e Floreshës me Sajmirin ndër vite? Sa vite kanë martesë ata bashkë? Kanë 16 vite martesë. Si ka qenë martesa e vajzës tuaj? Po më parë e mirë ishte, po kishte vojtje dhe sa të duash. Se u detyruan e ikën në Itali, se punonte në call center në Tiranë ajo, po Nuk e dinja që ishin kaq të mëdhaja, se nuk shfaqej shumë ajo. Ata kanë jetuar në Tiranë me qira? Jo, e kishin shtëpinë e tyre, e kishin në Tiranë e Re, po u thanë që do prishen shtëpitë dhe ikën pastaj. Çfarë të bënin të shkretët, që vajtën atje për prishur shtëpitë. E dashur Feruze, nëse ai mesazh që ajo ka dërguar është i vërtetë, do të thotë që në atë orar 7 apo 7 e gjysë qyteti është i populluar, dikush do ta kishte parë vajzën tuaj. Po, dhe po, po. Prandaj neve sikur s'e dim që është bërë mesazhi nga dora e saj a se vetëm telefoni nuk gjindet, të gjitha i ka lënë ajo. Se tash është shumë e çuditshme se njeriu kur nuk është kur nuk është tash ta thuash. Kur nuk jam mirë ose kur nuk ndihem mirë psikologjikisht, unë nuk i bëj tëra gjërat të sakta. Ajo ka bërë gjërat që ka mbaruar punën, ka thënë atij që unë po e le punën, i kam lënë çelësat këtu, burrit i thotë kujdesu, pastaj të vete të mbytem unë. Po unë kur vete të mbytem mos pyes pra nuk mendoj për gjërat e tjera, nuk vete ikë kur është njeriu të të zim çfarë të mendoj me. Po kur është aq keq. Pse të mendonte, ka menduar aq gjëra që t'i linte gjërat aq të sakta, ka lënë çantën me të gjitha gjërat në shtëpi, me kartë banke me të tëra gjërat. Aty të punës i ka lënë tëra çikat me puna. Pastaj ka thënë mirë u pafshim, pastaj ka vetë unë kur nuk jam mirë, ngrihem, zi nga të iki, dal bam përplasem, se trenin e ka afër, lumin e ka afër. Nuk mendoj Prandaj të, të shkon mendja me shumë gjëra, se kur nuk jam mirë, unë nuk nuk, nuk mendoj për për punën me. Po ti aq aq e ngarkuar domethënë aq. Duhet na dyshojmë, se dim çfarë të themi. Dyshoni se mund të jetë larguar dhe ka shkuar diku? Po mund të ketë bërë keq dikush tjetër. Mos i ka bërë keq dikush tjetër, themi ne edhe. Po të mos ishte kështu mund tani të zin këtë kujt t'ia vesh fajin, po po ti po të mos ishte mirë nga mendja, aq e ngarkuar, aq keq, nuk do bënte gjërat e sakta. Ajo thuaj ka bërë gjërat me të le punën mirë në rregull, ta pastroj, të le çantën në rregull, të le këtë gjërat në rregull, pastaj do vesh zgjidhen. Pra, ju dyshoni se ndoshta dikush mund të ketë bërë keq. Po ç'u ku ku vete mendja? Na shkon, na shkon edhe mendja vetë shumë. A ka pasur në dijeninë tuaj, a ka pasur konflikte me dikë Floresha? Po jo, kur s'dim gjë kështu, ne nuk e dim. Nuk e dim çfarë të themi. Po të dy të fundit ka qenë burri dhe në puna. Të dy të dy të Këtu është puna, te ajo s'ishte në një kafene apo kështu, ajo direkt në punë në shtëpi, asgjëkundi tjetër. S'dilte as. Më lejoni në këto momente të bëj një thirrje Gjergji dhe Feruze, gjithnjë me shpresën që çdo shqiptar që është duke na ndjekur, çdo shqiptar që mund ta ketë parë, mund të na ndihmojë me informacione. Jemi në kërkim të Floresha Pengut, dashur miq, një 36 vjeçare nga Pogradeci, e cila fatkeqësisht ka humbur kontaktet me familjen e saj në 22 tetor të këtij vitit nga Trento e Italisë. Floresha është nëna e dy vajzave të mitur, ajo ka dalë mëngjesin e 22 tetorit për të shkuar në punë dhe nuk është rikthyer më pranë familjes. Ndërkohë që nëna Feruzeja dhe i vëllai Gjergji janë duke treguar detajet dhe historitë e humbjes së Floreshës, gjithnjë me shpresën që ajo mund të jetë gjallë dhe s'i ka ndodhur asgjë e keqe dhe unë e uroj me zemër që ajo të jetë gjallë. Faleminderit, rrofshi. Po ndërkohë, bashkëshorti Saimiri është në kërkim, po vazhdon kërkimet? Po, ashtu thot. Po për dy vajzat e vogla kush po kujdeset? Po e jema e Mirit edhe Miri. Ka marrë nënën e vet? Po. Po. Po krushka e cila qëndroi 3 muaj e dashur Feruze, jetoi me vajzën tënde, Ajo kishte kuptuar diçka tek vajza? Po ajo se më tashi ata unë nuk i besoj dot tashi ata çfarëdo që të thonë. Pastaj veti veti thotë që shkon në punë. Po, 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 shkon në punë se kujdesem unë për gocat. Pastaj zi si të Kur Pastaj të lere punën në lere punën, kështu shkon në punë, lere punën, po kishte konflikte sa të duesh po, ça të themi. I duronte, i duronte, i duronte mbase. Ça të themi. Jo, ndoshta ti si një nënë, gjyshe atyre vajzave të mitura që janë vetëm sot pa nënën e tyre, edhe Krushka që edhe ajo është gjyshe, ka folur me ty, keni folur bashkë me njëra tjetrën? Jo, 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 jo. Pse nuk ke folur? Po nuk kam folur se unë flisja me atë Tashi edhe Me Krushkën folëm dhe ne vajtëm atje. Folëm se atje ndejëm ne dhe po. Po nuk Domethënë, çfarë thua se çfarë të thot ajo, edhe ajo si nënë në shtëpi. Si la gocat si iku këtë. Si la gocat, këtë kishte dhe ajo. Sa i ka iku një javë përpara në Pastaj nuk e di çfarë të themi. Pastaj nuk i dihet e vërteta çka ka ndodhur me Floreshën. Një nënë nuk do t'i linte kurrë vajzat e saj duke ditur që ajo punonte nga mëngjesi deri në darkë për ato vajza. Po, po. Ajo s'i linte një, një orë, jo t'i linte fare, po nuk e di. Është një gjë këtu, po çfarë të them. Dhe gjithë meraku im është tek shëndeti i saj, si ka qenë ajo nga ana psikologjike atë ditë kur ka dalë për në punë. S'e di, po ajo për të qenë nuk merrte dot asnjë lloj vendimi në atë shtëpi, për shembull, gjithë jetën ashtu ka qenë, domethënë duro, duro, duro se as për gjënë më të vogël nuk merrte dot një vendim vetë. Ti këtu, ti atje, mos kështu, më, çfarë të them. Asnjë, unë jam zero këtu, kështu më theshte ajo. Unë jam zero këtu thashë do punoj, thashë dhe të shtjell ndonjë lek t'ua lë çupave tha dhe. Po nuk e mendova që do ta bënte këtë. Uff, çfarë të them. Feruze, ke një mesazh që do të përcjellësh si nënë? Po kam një me kun në qoftë se është gjallë të na japi një lajm që jam gjallë të paktën dhe të kthehet te nëna, te vllai, te motra, te fëmijët. Të kthehet për, për, edhe për fëmijët një herë që gjynah. Meraku jot më i madh si nënë, kush është? Kam merakun tim se unë nuk e di të vërtetën, nuk e di si ka ndodhur. S'di çfarë të them. Si ta akuzoj, ta akuzoj njeri, s'kam si ta akuzoj se pa dalë e vërteta, të dali e vërteta të paktën. Se kështu mund të flasim edhe kot se nuk e dim. Ke të Se edhe drejtë. nuk shpreheshe, kishte shumë probleme, kishte në shtëpi, kishte në punë, se punën donte ta bënte gjithmonë, donte të saktë, s'donte t'i thoshte njeri që s'e ke bërë punën mirë. Në punë lodheshe, me fëmijë të larë të hekurosur, me burrin dhe burri e një pjatë nuk nuk e lante, priste gjithmonë besaja. Ashtu i thosh, ë mami ai tip është, ai atë fat pate kaq. Gjithmonë edhe unë nuk i nuk i jep një të drejtë të thoshte jo. T'u bën çupat, te, domethënë, çfarë të them, nuk e di. Me vojtje, me të keq kanë jetuar e në Tiranë, e aty që erdhi. Nuk shfaqe me neve. Unë uroj dhe shpresoj që mos ketë ndodhur asgjë e keqe me fatin e saj. Uroj që të jetë gjallë dhe me zemër ta uroj Feruze të mësosh të vërtetën çka ka ndodhur me Floreshën. Po, këtë dua të dali e vërteta të paktën, ta di që çfarë halli pati. Mirë, ne do mbetemi bashkë në kontakt. Falenderoj që të pata Feruze, të falenderoj Gjergji dhe ju përshëndes të dyve nga Tirana. Faleminderit juve. Përshëndetje. Ju falenderojmë shumë dhe juve emisionin tuaj. Bravo dhe ju që punoni dhe keni nxjerrë shumë njerëz që kanë humbur. Ju falenderojmë shumë. Të falenderoj, të falenderoj. Kemi fjalë ça të them. Mundohu të qetësohesh. Rrofsh, vetëm të dali e vërteta dhe të na japi një lajm është gjallë gjëkundi a ishallah se ajo për lumët është nisur po ishallah i ka dalë dhe ndonjë përpara që kam një pak shpresë dhe mos i doli ndonjë shoqja ndonjë që se punonte nëpër Plaka kështu pastronte punonte e them ishallah ndonjëherë mos i tha që ndalu se ishte goxha gjatë ai lumi që të hidhshe thash mos e pa njeri E dhimbshme është, e dhimbshme është si histori. Mirë, ju përshëndes, të, të dyve ju përshëndes. Mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim, gjithë mirat o Zot juve. Faleminderit. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live, urojmë dhe shpresojmë mos ketë ndodhur asgjë e keqe me fatin e Floresha Pengut, nëna e dy vajzave të mitur, kjo 36 vjeçare që rezulton e humbur për familjen e saj që prej datës 22 tetor. Kushdo që e njeh, kushdo që e ka parë, mos të hezitojë të më kontaktojë në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Urojmë që ajo të jetë mirë dhe mos ta ketë marrë atë akt fatal për jetën e saj. Ju falenderoj dhe juve që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video, nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni ndihmë, kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, mos hezitoni të më shkruani dhe në numrin tim të telefonit, por edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.